shqipja dhe lutem. Ja shpresa e Gracianos. Kam qen shumë, kam qen, bile të bëra gabime të rëndë mbrapsht, jam shumë i lidhur me ti. Dhe ne e dim, e dim. Dhe realisht jam më shumë se ç'duhet. Ndoshta un po tregoj histori, njerëzit do më gjykojnë edhe do të thënë, "Ua, sa i lidhur jeti me mamin, kjo gjë nuk është normale." Nuk jetë çun mami. Por jo, un jam çun mami dhe jam krenar që jam çun mami. Un jam vetëm manushit. Do jap një eksperiencë personale kështu shpejt. Dhe ideja është këtu, këtë marrëdhënie që kam un me mamin, nuk do doja kurrë prapë që të jetonte gjëra bashkë me mamin, sepse jam të lidhura shumë, janë si shoqë. Sepse nuk do doje. Sepse vjen një moment që unë me gjirën kam problemet e mia. Më kupton? Dhe çift, po rëndohet kurse në fund të ditës dhe vjera dhe nusja janë dy njerëz të huaj për njëra tjetrën. Nuk është i mbron respekti, po nuk i mbron dashuria. Dhe këtë gjë, në fakt ne nuk e kemi të jetuarin në një chat. Por që ideja kemi pak më gjë. Po, zgjedhja absolutisht. Pas një momenti që duhet zgjedhje. Jo, jo, absolutisht. Un kam marr jetë nga ajo, jetoj për atë. Gruaja është grua, po nëna është gjithmonë parsore për mua. As diskutoj. Ja, stop, stop! Stop! Po t'i një të vëmëndë që, dhe po da kemi ndje Graciano, u duk që këshu kjo. Jo, s'ka që duke, sepse një nuse, një nuse që është nuse, kur nuk të vënë në të tilë pozitë. Po janë kushtet më që të vëmëndë. Maja nuk ndrojë kushtet në nuse nuk i tjetë. Në jetë. Jo, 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 s'ka një tjetë. Jo, jo, se t'u ati jo, se t'u ati jo. Se t'ani, Jasmina e kishtë me buton që duhet i thonë... Dijo, nuk ka ditur mashkulli saj të ndaj... Ska jetë, nuk ka ditur të drejtoj, të flasë me tjelën e vetë, të orientoj se kush është ai, çfarë karakteri ka ai, çfarë don ai. Manush, ne kemi një...